Natën mes datës 6 dhe 7 të këtij muaji deri më tani persona të panjohur kanë kryer një vjedhje të rëndë në shitorën Saveski Group që gjendet në rrugën Marshall Tito në Tetov, pronë 52 vjeçares më jë nga sidllarce e poshtme. Paraprakisht vjedhësit kanë prerë dy drinat e mburojës metalike, me çka me forcë kanë hapur derën hyrse. Dhe pa u vërejtur nga askush, kanë marrë 12 shara motori, nga të cilat 10 kanë qenë të reja dhe 2 nga ato të përdorura. Dëmi material që është shkaktuar nga kjo vjedhje vlerësohet të jetë dikur rreth 260.000 denar. Është kryer hetimi kompletuar në vendin e ngjarjes dhe po punohet në zbardhjen e plot të rastit, dhe zbulimin e autorëve njofton policia e Tetovës.